Reshjet e dëborës dhe era që përfshinë juglindjen dhe verilindjen e vendit gjatë mbrëmjes së të hënës dhe gjatë orëve të para të kësaj të marte, kanë krijuar vështirësi me qarkullimin rrugor, rënien e inerteve në rrugë dhe furnizimin me energji elektrike. Në verilindje të vendit, veçanërisht në qarkun e Kuksit, reshjet e dëborës dhe era e fortë kanë sjellë vështirësi në qarkullimin e mjeteve. Më problematike ka qenë rënia e inerteve në rrugë, ndërsa dhjetra njësie administrative së bashku me fshatrat e tyre kanë mbetur pa energji elektrike, si pasojë e defekteve të hasur në linjat e transmetimit. Grupet e OSHE-s janë në terren për të minimizuar sa të mundin mungesën e energjisë në këto zona. Ndërkohë, edhe në juglindje, veçanërisht në qarkun e Korçës, reshjet e dëborës kanë qenë intensive gjatë orëve të fundit. Gjatë natës ka patur vështirësi në qarkullimin e mjeteve dhe në akset nacionale, pasi reshjet kanë qenë të dendura, por asnjë prej këtyre akseve nuk është bllokuar. Mëngjesin e së martës, të bllokuara rezultojnë disa zona të thella të qarkut, ku trashësia e dëborës ka shkuar deri në 30 cm. Në këto zona, fshatrat vuajnë edhe mungesën e energjisë elektrike. Ndërsa në zonat urbane dhe bashkitë e qarkut të Korçës, situata paraqitet normale si në qarkullimin e mjeteve, ashtu dhe në furnizimin me energji elektrike.